Kandidatja për kryetare e komune nga radhët e BDI-së Teut Arifi sot ka pasur një takim me Aleancën Rinore si dhe me qytetarët e komunës së Detovës. Ajo tha se me Aleancën Rinore dhe qytetarët do diskutoj për problemet me të cilat ata përballen. Sot isha mysafir e Aleancës Rinore, një organizatë rinore cila përfshinte të rinj nga të më shumë grupe etnike këtu dhe një aliancë mjaft aktive përsa i përket projekteve. Kisha një mundësi të mirë për të bashkëbisedua normalisht me pjesëtarët e kësaj organizate jo qeveritare të cilët hapën çështje që unë mendoj i ngarkojnë të rritë e këti qyteti, të rritë kërkojnë hapësira më tepër për të pasu jetë të organizuar kulturore, më tepër hapësira për aktivitete sportive, normalisht një qytet më të pastër. Politikat e komunës Tetovës do të jenë politika në cilat organizatat jo qeveritare do të kërkojmë të jenë partneri rëndësishëm e ndryshimeve që ne dojmë të sjellim në frymën e përzgjithshme të jetës në qytet. Dhe në të njëjtën kohë besoj që do të arrijmë që të bëjmë punë të mira, të cilat do të japin motiv njerëzve të ri për të qenë pjesë e këtyre proceseve, po edhe për të kontribuar për qytetin e tyre. Arifi tha se gjatë mandatit të saj, ditën e premte nga ora 14 deri në ora 16, do të jetë ditë kur do të takohet me qytetarët e Detovës për të diskutuar për problemet e tyre.